Vetëm pak orë pasi ka marrë konsensusin e majorancës dhe të opozitës, kandidati për postin e presidentit të Republikës Alfred Moisiu tha se e kishte pranuar kandidimin për të mos prishur konsensusin e arritur dhe për të shërbyer integrimit euroatlantik të vendit. Zoti Moisiu e bëri këtë deklaratë pak çaste pasi ishte regjistruar si kandidat zyrtar në kryesinë e kuvendit, i shoqëruar nga kreu republikan Fatmir Mediu. Pranova të kandidoj për presidentin e Republikës me propozimin e majorancës dhe të opozitës, duke përgjigjur frymën së bashkëpunimit i shkruar në forcat politike shqiptare për kontribuar më tej për integrimin e Shqipërisë në Euroatlantiket, do më thënë, dhe njëkohësisht për të ndihmuar që Shqipëria të eci për para, të forcohet demokracia dhe sigurisht unë e vlerësoj vlerësimin që mu bëmë si individ dhe familjes tonë. Familja ime ka dhënë një kontribut të vazhdueshëm historik për vendin tonë dhe unë do përpijem gjithashtu të kontribuoj më tej në interes të Shqipërisë, të forcimin demokracisë, të forcimin e frymës së mirëkuptimit dhe integrimit euroatlantik. Ju faleminderit. Pas largimit të kandidatit konsensual, kryetari i kuvendit Servet Pëllumbi bëri publike në orën 18 listën e personave të regjistruar si kandidat për postin e presidentit. Zoti Pëllumbi tha se i vetmi kandidat i regjistruar ishte Alfred Moisiu, i propozuar nga 40 deputet. Sipas kryetarit të parlamentit, kjo orë sipas rregullores përbën afatin e fundit të regjistrimit të kandidatëve për president për votimin e parë. Si kryetari i kuvendit deklaroi se deri në orën 18 të ditës së sotme, kohë kur përfundon afati i regjistrimit të kandidatëve, në kuvend është regjistruar si kandidat për president të Republikës zoti Alfred Spiro Moisiu. Kanë firmosur në të cilën listë kanë firmosur që nga Fatos Nano, Sali Berisha, Fatmir Mediu, Gramos Ruçi, Ilir Meta dhe mbyllet me firmat e Monika Kryemadhit dhe të ministrit të rendit Stefan Shipa. Si pas regulore së kuvëndit, tashmë nuk mund të regjistrohet asnjë kandidat tjetër për të marrë pjesë në votimin e parë. Zoti Mejdani apo kushdo kandidat tjetër mund të regjistrohet vetëm nëse Zoti Moisiu nuk i merr të 84 votat e duhura që në votimin e parë. I pyetur se përse Zoti Mejdani nuk i kishte depozituar firmat e mundshme të rikandidimit të tij dhe nëse do të dëshironte ta bënte këtë gjë në ditët e ardhshme, këshilltari i presidentit aktual, mentor Nazarko, tha se nuk kishte asnjë koment për të bërë.